Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni. Vendimet e cilave gjykuata i ka kontestuar më së shumti prokuroria. Si e ka favorizuar një punonjës të unmikut gjykuata komunale Prishtinës, cila është data që Ketrin Eshton i ka dhënë afat Serbisë për marrëveshjen lidhur me Telekomin dhe Energjin, apo rrezikon të kthehet në pikën 0 procesi i PTK-s, kur do të jepet vendimi për rastin e MTP-s. Si u zbulua misteri për plasës së trenave në Spanjë. Nesër edhe shtojca për kulturë me materiale interesante plus shtojca më e re Vera 2013, lexojini të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova sot.